Ndërsa kanë mbetur 10 ditë nga fati tërheqjes së plotë të trupave amerikane nga Afganistani, mira afgan të dëshpëruar vazhdojnë të jenë në aeroportin e Kabulit, ku vazhdon kaosi dhe fëmijët tashmë nuk friksohen nga të shtenat armëve. 13.000 individ janë evakuar me avion ushtrak amerikan që nga 14 gushti, sipas shtëpisë së bardhë. Presidenti Joe Biden e quajti evakuimin nga ajri si një nga më të vështirat në histori. Zoti Biden premtoi se do të kthehen në Shtetet e Bashkuara të gjithë amerikanët që duan të largohen nga Afganistani. Nuk mund të premtoj se cili do të jetë rezultati përfundimtar ose çfarë do të jetë, se do të jetë pa rrezik humbje, por si komandant i përgjithshëm, mund t'ju siguroj se do të mobilizoj çdo burim të nevojshëm. Washingtoni vlerëson se në Afganistan kanë mbetur 10 drejt në 15.000 amerikanë. Presidenti tha se është angazhuar për evakuimin e atyre që janë të pajisur me viza speciale emigrimi, se 10 mijë përkthyes afgan dhe familjet e tyre që ndihmuan përpjekjet amerikane gjatë luftës dhe kërcënohen nga talebanët. Nuk ka gjë më të rëndësishme se sa evakuimi qytetarëve amerikan. E pranoj këtë, por ata janë njësoj të rëndësishëm pothuajse si të gjithë ata që janë të pajisur me viza speciale, të cilët në fakt na ndihmuan. Organizatat për të drejtat e njeriut thonë se kjo nuk është mjaftueshme. Unë dhe kolegët e mi të tjerë për të drejtat e njeriut nuk kemi të kënaqur me ato që po dëgjojmë nga administrata Biden. Ne po punojmë ditë e natë me Departamentin e Mbrojtjes, Departamentin e Shtetit, USAID-in, Shtëpinë e Bardhë, ka njerëz në ato pozita që po punojnë gjatë gjithë kohës për të evakuar afganët. Por në aspektin politik, nuk po dëgjojmë se po jepet përparësi largimit të afganëve në rrezik, të janë mbrojtësit e drejtave të njerëzit, gratë, gazetarët, akademikët, të cilët nuk kanë viza, të cilët mund të mos kenë pasaporta, çfarë duhet të bëjnë ata? Operacioni i evakuimit ka hasur në probleme. Ndërsa qendrat e strehimit në Katar kanë të kaluar kapacitetet, fluturimet jashtë Kabulit u ndërprerën për disa orë të premten. Një tjetër sfidë madhe për amerikanët dhe aleatët afgan është shkurja në aeroport përmes posë bllokeve të talebanëve. Washingtoni po shqyrton operacione shpëtimi për të ndihmuar ata. Disa vendet e NATO-s kanë propozuar që aeroporti i Kabulit të mbetet i hapur për evakuime për te e fatit aktual të 31 gushtit. Problemet me cilat ndeshemi nuk është mungesë aeroplanëve, por aftësitë për të dërguar njerëzit në aeroport dhe përpunimi i dokumentacionit të tyre. Trupa amerikane shtesë po diskutojnë për të ndihmuar evakuimin. Administrata e zotit Biden thotë se në terren aktualisht ndodhen 6.000 ushtarë amerikanë. Ndërkohë nuk ka plane për zgjerimin e perimetrit të sigurisë për te aeroportit të Kabulit, për të shmangur, siç tha presidenti Biden, pasojat të padëshiruara.